gjenden pjesë armësh të fshehura në kavanozë me gjalpë kikiriku në aeroport. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një shtetas nga Rhode Island u arrestua javën e kaluar pasi agjentët e forcave speciale zbuluan pjesë të një pistolete gjysmë automatike të çmentuar e të futur brenda dy kavanozave me gjalpë kikiriku në bagazhin e tij. Agjencia tha se një çantë e kontrolluar që përmbante kavanozët e gjalpit të kikirikut shkaktoi një alarm në një njësi me rrezet që në aeroportin JFKM 22 dhjetor. Inspektimi më i afërt zbuloi pjesët e armës, të mbështjella me plastik dhe të bllokuara në dy kavanozë të asaj që duket të jetë JIF mark gjalp kikiriku. Karikatori i armës ishte i mbushur me plumba. Policia e autoritetit portual konfiskoi pjesët e pistoletës dhe arrestoi poseduesin e saj. Udhëtarët që planifikojnë të sjellin armë zjarri në një avion duhet të kenë leje të duhura, të deklarojnë armët e tyre dhe t'i paketojnë ato sipas udhëzimeve të TSA. Dënimi civil për përpjekjen për të sjellë armë të padeklaruara në një fluturim mund të jetë deri në $15,000.